soda për neutralizimin ose për rritjen e pH-it, pra për neutralizimin e aciditetit të shtuar në rrugët urinare. Qartë. Ka plot njerëz të cilët shkojnë në tualet, mbarojnë punë dhe ajo djegja më mbrapa mund të vazhdojë edhe me orë të tëra. Merrni të paktën 200 ml shuji në mëngjes, hidhni një lugë kafe me sodën e bukës, treteni dhe pijeni. Po të njëjtën gjë le ta bëjmë edhe në mbrëmje. Dhe do të vëmë re që brenda 2-3 ditësh kjo djegësira ikën, që do të thotë pH-i urinës ka filluar të rritet. Po? Pra të rritet.